Kjo ka qenë pamja që ka paralajmëruar debatin për blerjen e votave në zgjedhjet e Korçës, 20.000 leksha me foton e Edi Ramës që kanë depërtuar deri në sallën e Kuvendit të Shqipërisë. Kam një porosi nga studentët për zotin Rama. Paloka, ju lutem. Zotin Noka. Ore, ku i gjetët që thot? Ti lëm ata që ndjekin këtë seancë për të gjykuar për këtë sjellje e cila për mendimin tim është krejtësisht e pavend dhe e padenjë. Ajo që ishte paralajmëruar një ditë më parë në konferencën e kryetarëve ka marrë pjesën më të madhe të seancës plenare. E pam se si ajo që duhet tjetë themeli demokracisë, vota e lirë e qytetarëve shitej dhe blijej në mënyrën më të mirë, dukej sikur ishte në dyqanet e tollonit dikurshëm. Kushdo që i ndoqi sekuencat kuptonte lehtësisht se kishim bënim me një skemë krejtësisht organizuar deri në detaje nga Partia Socialiste. Mbase Rama me arrogancën e tij prej Burracaku me pushtet kërkon t'ju thotë shqiptarëve se unë ju mashtroj. Pastaj ju shkatroj bizneset, ju shkatroj dhe shtëpitë dhe ju nxjerr në rrugë. Që kjo është vërtet seanca më e përshtirë dhe më e turpshme që unë këtu kam asistuar. Ja u përsëris këtu sot. Çdo gjë që ka lidhje me votën për mua vetë dhe për gjithë ne këtu që për votën kemi luftuar shumë, kemi sakrifikuar jo pak. Kemi humbur edhe njerëz. Nuk është as e diskutueshme, as e negocueshme, dhe ju keni të gjithë të drejtë në Zotit që interpretimin tuaj ta verifikoni përmes organeve të drejtësisë. Por për të i këtyre debateve, fjallën e fundit do e thot drejtësia, pasi prokuroria ka nisur hetimet për pamjet filmike që ngren dyshimet për blerje të votës në zgjedhjet e 3 nëntorit në qytetin Juglindor.